Në qytetin e Durrësit ndodhen në zona të ndryshme disa garda të veçanta. Ato kanë mbetur garda fragmentare sot, të konstruktuara nga tabak llamarinë të hedhura dikur si mbetje teknologjike pas prodhimit të pafkave të këpuzve që përdoreshin kryesisht në këpucaritë e qytetit ku bëi riparimi i tyre. Kjo industri tashmë është mbyllur me fluksin e tregut perëndimor të këpuzve, si dhe prodhimit vendas për llogaritë e tregut me teknologji të reja më cilësore. Por në vitet e mesit të shekullit të kaluar, pafka këpuzve, ky objekt industrial prodhoi përqendruar në qytetin e Durrësit në uzinën mekanike për të gjithë vendin tonë, gjë që dokumentojnë krahas statistikave të asaj periudhe edhe këto garda të mbetura, si dëshmi e një prej degëve të industrisë mekanike të qytetit tonë bregdetar. Lidhur me përdorimin e pafkave të riparimit të këpuzve dhe prodhimin e tyre në Durrës, flet dhe këpuztari Gjemal Sulejmani me përvojë pune mbi 50 vite në këtë profesion. Pafka kryesisht i vendosim kur kishin këpuz me shollë, sidomos në pjesën e mrashme kur hajshim më tepër edhe anash të burrat, edhe ke gratë përdoreshi, kishte pafka dhe burrësh edhe grash. Këto faktikisht i bote metalike në fshiak. Po në zhdukja ishin, edhe në atë periudhë nga vitet 90 fillon në zhdukën, pak mund të gjepë, so ja unë ka pasa pafka për shumë që i maj, të honë që për relike më tepër që sa, se nuk i përdore njeri ma këto. Shku që, po ishë në atë koqën të mëzdojë, si ishë pusë me sholë, si të burëve dhe të gradhet. Dhe që të sholës? Që e mbronë të pafka sholë? E, nuk e një edhe që të shkonë të konsumim më tepër, e mbronë të ma shumë sholën. Si të mos pjesë në takës. Si profesionin, sa e zasë edhe një puzë, një pafkë? Një pafkë. Po, kur i vendose pafkë, për shemull, e shkonë, që se të konsumate, që të vishe për ditë, të konsumate, për shemull, si përzajmë mërna një muaj, që t'i veshë ndroshe, t'i veshë super takë sholli, aja mërote shkonë e dy muaj, gjusë tre. Pare, pasaj nga përdorim i gjithë boshë. Dhe që të hashe dhe gozhda, se dhe gozhda t'ishi me një loj fseze, që nuk konsumate kolaj. Gardët me parete metalike të mbetura nga mbetjet teknologjike të prodhimit të pafkave të këpuzve dhe të spesorët të tjerë industrial kanë qenë praktike. Ato kufizonin pronët, por dhe runin transparencë sa do të kufizuar në fushpamje. Ato sot janë pjesë e historie të shkuar të qytetit si dhe nostalgjie. Shumë më tabak llamarine që janë prodhuar këta kanë ngelur si relikë në Durrës sot në për gardët ndarëse mes pronave të njerëzve. I kam parasysh se nostalgjia është bile, unë ka vite i kam pa dhe unë në zonë e spitalës, ka qenë një gardhë me llamarinë të tilla, edhe bryma, unë ishe presa që i prallonte, edhe jam habitë e kur i kam pa. Është nostalgjia, jo, se nuk egzistojnë më dhe, nuk prallohen më, nuk i bën një, s'ka fabrikë. Do t'ishte me vlerë të rrush një gardhë tilla? Edhe për historinë i qytetit? Po, pse jo? Pse jo? I veçantë? I veçantë, se të bosh një gardë me llamarina që janë prodhuar paf, ka të është një diçka gjë e bukur. Për mua, ose për çdo njëri që ka punuar këpucarë, është një diçka shumë e bukur. Këto lloj gardhësh, mbase mund të mbeten edhe pjesë atraktive turistike për qytetin. Ruajtja dhe konservimi një fragmenti të tillë nuk do të ishte keq, pasi pamjet na kujtojnë një nga traset e shtektimit të popullsisë së Durrësit në kohrat që nuk rikthehen më.